Për t'i shpëtuar presioneve të sigurimit të shtetit, në shkurt të vitit 1953, familia Gjoçaj nga Tropoja me 8 antar kishin vendosur të arratiseshin jashtë Shqipërisë. Por tentativa e tyre kishte dështuar dhe ata ishin arrestuar. 4 prej tyre, Isai 19 vjeç, me gjithë bashkëshorten e tij Zaden 18 vjeç, Shaqiri 17 dhe motra e tij Sabria 16 vjeç, ishin dënuar me burg, ndërsa Ejma, Rushja me 3 fëmijët e vegjël, ishte internuar në kampin e Tepelenës. Ju kishin sekuestruar çdo gjë dhe secili prej tyre, veç me rrobat e trupit, duhet të përballonin burgjet dhe kampet e vështira të internimit në ato vite të fillimit të diktaturës. Kalvari i secilit prej tyre do të vijonte gjatë dhe do të ishte për te çdo imagjinate. Nuk kishin askënd për ndihmë. Duhet i bënin ball uris, presionit dhe dhunës. Në këtë periudhë të vështirë, mjaft të përmendet fati i vëllait të vogël Ademit, që u internua në Tepelen me nënën dhe dy motrat e tij të vogla, i cili, pasi mbijetoi kampit të Tepelenës, nisi të punojë në ndërtim në rruga Ura në Tropoj, pa bërë ende 12 vjeç, dhe të mbante mbi supet e tij prej fëmije jetën e vëllezërve dhe motrës në burg dhe po ashtu të nënës dhe motrave të vogla jashtë. A do të mund të mbijetonin? Si do të rrithte fati i secilit në këtë rrugëtim të vështirë mbijetese? Shaqiri e kujton me dhimbje fatin e trisht të secilit në familjen e tij dhe po ashtu dhimbjet dhe sfidat personale që përjetoi gjatë jetës së tij që prej atij arrestimi. Ishte 17 vjeç dhe do të kalonte sa në një kamp burg në tjetrin, duke u përballur çdo ditë me vdekjen. Në të gjithë këto rrugëtim, nëpër këto kampe shfarosje siç i quan Shaqiri, ai veçon kënetën e turbufit, ku përball disa herë me vdekjen. Në atë kamp, kushtet ishin të tmerrshme dhe egërësia e policëve përtej çdo imagjinate. Ai tregon se ka parë me sytë e tij se si groposeshin njerëzit përsigjalli në baltën e kënetës, sa herë që ata nuk mundeshin të realizonin normën e rëndë që ju jepte komanda e kampit. Atje e komiri se me i thënë ku i gjo, thë të karra, ka gënje. Dhe kështu thonë të atash, e kom po me sytë e mi, ka e bojnë 17 me 17 grupën. Shok tu, se në orme ne kishim me e bon. Kanali ish 18 metra funi. Ka e funi i kanali. Po, skrapatin skrapat, dhe më në cepën cep, ish 36 metra. 36. 12 ish fel. 36 ish cepën cep. 12 ish fel. Kanali. Donë me ka, ha? Aty, 3 metra kupe gjysë e kishim në ormën një njeri. E kuptën? Që tri herë në bankin, i thënëshin ata. Një herë, dy, tri, me shitin së tamë tri herë, me tri herë, me benë. Masa nëj, mi e ka edhe 20 sa metra mi e largua nga stomi i kanalit, se jo më zbjen ma u të takthejnë, a kuptët? 800 gram bukë kishën. Për 24 ure, ha? Ti ndaq, ha që dash, ndaq, ha të vonë, ndaq, kur dush. Po, tri herë, ashtë, një herë haushë. Shqipë. Kur se bëjnë shenjormen, që të tre, ha, ta shë mërë veshti, 3 metra kupe gjysë, e mi e transportu 3 herë, e mi e qitë në stëmë, aty, ne i kishin prëhumë, brigadjertë, se 4200 vetë, ne i kishin prëhumë brigadjertë ordinerë. Për shdo brigadë, brigadjerë ishë ordineri,
ordineri që kish vjedhë në për dyqane. Dhe më thënë, a dhe ishtë denua 10 vjetë, 20 vjetë për vjedhje. Ne kishin punë e. Ky është i parasitën, kush se bën normën, me ta shruamnin, edhe të porta, bëshin kontrolin oficerat të policia, ta shkojtë e au qëjke listën oficerit rojës, edhe në këshyre këtu, ky se ka ba, ky, 20 vetë. O, 30 a ishin, sa, pe, a këshin mundësi, ishin vjetër. Këta që se bëshin normën i zgjithshin, si kështu të thënë pare 70 me 70, këmë pa vetë. Kanali Levan Fir është 45 km. Levan Fir. E të na kanalet e mëzëqes që kanë bëndë Burgosin. Edhe njerin e kanë hutë Vangel Rëmbeci ishë. Dhe i tëri kompit, edhe dhe në ke urdhen, e futëshin diri që tu, tu e rreth me të akmak. Ha, këtu, me të ke koka jarë. Edhe aty atër, jënë kona ta me tazë, automatikët, mashinë ka ufër në ta, e ta në shëjkeru e rrë. Kajtë sot është me shkua, sot ta shënë, sa 60 vjetë, mohë, si janë me jeshtë në atë burgosë. Pra në e të tashu, se e thonë në rranë, ata, asë se kanë bënë Gjermani, asë Italiani, asë Serbi, asë kërkush. I kom pa unë, që tu i kom pa. Edhe të kapshin e të shtimshin aty, pushkatim me i fjallë. Shaqiri ndalet pak qaste dhe thot me dhimbje se ka shpëtuar për një fije pa qenë njëri prej atyre që lanë kockat në kënetën e tërbufit. Edhe mua më gjeta ajo punë. Së në bëna nërë. Më në bëjsha. Edhe më qunë të porta, edhe tha nga jikë ka tërpoja. Ashtë po, tha, se se bënë nërë mërë, s'mujë. Ha, për shfarë vendë i pejtë të pojë, ashtë jëmë pejtë kolgjesë, e këtë në shikë këtu atër. Ha, baramësurë, sa ishtë qëpallë baramësurë atër, heret. Po, e i ku jemë, tha taj komisarish politikë, majorë. Major ishë kë, po major ishë edhe banë qërë shëmpeci, drejtori. Po ajë drejtori ishë maj madhë. Edhe, thëtë kom maj shumë në baramësur. E i ku i e thëtë baramësur? Në mundi thëjësha, jëmë i këti asë ati. Po e, o kemë pasë këtu një, o konë partizoni flokëtaj me partijë. Me eci aje punë. E thashe jam i njëjtë zmajlarifi. Kolgjece. Ajo konë me partijin e me anë i kënejtë. A, për Ismaili tjetë ati? Ashtë po. A, tha, qëra ta, maskara, atë dorë babë që ke pasë. Unë edhe ndorë të rrëna, shatë isha. Edhe më zdurë, shatë isha. E di, nuk, më bëjnë ke pështypja e punë, ku të hinsh aty, në i sëj një asë burri, vesh me shokë, se për me shtetë s'ki gja. Tha, që këpojsha ka pakë në kamë, po shka ki e tha në kamë, tha është një mërzua të i rujë dhejtë, ku më i thonë bishevë që kamë? Tha, po, kom najë me babën të në mërë që rata, tha, kom najë ty njëkë diversant atë, e hongra atë punë. Major, ha? Ashe, unë e pra babë e komë. Po pse? Ashe,
Erdhën tre vetë, thash, u kësë janë shumë malër. Ata ishin fund të jashtëm. Thanë, mille e dhe qumësht, në dhe i. Ja u mula, edhe më kanë denuën se u mërë vesh atër. Ha, që farë qërë ataj. Më shau bëllë, me që dhe ata, së pa ta dërë, për thënë shë apo më delë. Ati në sekretari nuk shkojshin me këshyrë, a disë, 4.000 sa vetë. Edhe kështu, mlanë një mujë, qashtu. Mas, moshëm, mas një mujë, e dhe kohë, Midaj Hazi Leshi të Shajnë Leshi, i denuëm 20 sa vjetë. Edhe ajo, usë mu shkoj në spitalim, thot ky, apo shko tha me bo si marangoz, brigate. Ash po. U bëj ke i farë zbritje në ditë, më shantë. Si kur dalë kësë si brigata, si... Ma shka i 10% shune. Edhe një 3-4 ditë në muje, dishka ma ashtu. Ne i se spjengatim, no? Shkova unë një vit e sa me qatë punë. Edhe u lirova unë atë, i bona, i plëtsova atë. Si kisha, se merë në 5 vjetë. Ndërsa të gjithë ishin në përburgje, Ademi, 11 vjeçar, i sapo kthyer me nënën dhe motrat e vogla nga kampi i Tepelenës, duhej të merrte mbi shpinë fatin e familjes. Edhe pse i vogël, ai paraqitet në ndërmarrjen rruga Ura dhe i kërkon punë drejtorit, duke ju lutur se s'kishte kush të punonte veç ti në familjen e tyre. Edhe pse nuk lejohej, edhe pse nuk i kishte mbushur akoma 12 vjeç, ai nis të punojë dhe të mbajë mbi supet e brishta familjen që kishte në fshat dhe ata të tjerët në burgje. Kur Shaqiri u kthye nga burgu në shtëpi, Ademin e kishin marrë ushtar. Lirimi i Shaqirit ishte një shpresë për familjen, por as atë nuk do ta linin gjatë pranë nënës dhe motrave. Dola, çka më kon? Ky vllau si a dek, e kishin marrë ushtar. Ndjeje, punë. Edhe ato shpia, kom najt pak, një tre mujë. E më kanë qënë në tukë dhe në tukë saronës atje, në Kanadë. Emri në ushtarë, po ishe i ndërnim, edhe atje. Emri në po, me të denu ushtarak, gjyqë ushtarak, po. Po aty i ndërnim edhe më kesh. Edhe më kesh. Shtu që bona 2 vjetë ushtarë, erdha luft dhe eri si 93-shin, 92-shin, nishin. Karriera jonë që kjo mënë. Asë shkollë, asë në gjamë, jo. Asë nuk im të isha kuj për shkollë. Asë nuk im të isha shqyqyrë që kem pas shnetin, kem punu me pa. Me punë e kem gjerë vetën, atje ku kem kanë. Shaqiri thotë se nuk gjetën kur qëtësi edhe pas lirimit të vëllajt të madh i sajt, i cili kishte dal i gjumtuar nga burgu. Presioni dhe ankthi nga njerëzit e sigurimit të shtetit nuk do t'ju ndahej gjithjetën. A i tregon se i vëllaj, Isa Gjoçaj, i cili ishte një talent në pikturë dhe letërsi, nuk pushoj kur duke vizatuar, sidomos karikatura dhe duke shkruar letra për presidentet Amerikan, OKB-n dhe për shtetet përëndimore, shkruante dhe i fshite në muret e shtëpis dhe rënjët e pemve. Një ditë për e dishtë po më thrasim e po më thonë të kryesia e kooperativës. Me rënë në otjen 7, ashtë po. Tha, kur shkoj kryetari i deputetish, kanë bëthonë Jakub Shpeme, hem deputet, hem sekretari i komitetit. E kryetari i këshillit bashkume, tonë. Thëtë, a di pse të kemë thirë, ashtë, se di, a
mas me nai ma uzurpu si partiz. Ash pse? Sha kom ba? Ajo po? Me punu për partin, da. Po çka punoj, që i duhet tash? Ja, ja, s'mun shësa, pa atje pune për buk, gojës. Ash, po çka? E kish bo vlau se o konë pikëtër. Kënë burke ka pa mësua, e ku e ka pa varë ata në kukës. Dhe varë në qashtu, që shokon ai. Abzinjela, në vind, në ziz, janë konë zizda. E në atë vindin, si shtu. Tri dite kanë palon. Qatë në. Kishite dvarun Abzinjelin e në verhojën e këta dhamë që ka që ashtu ma. Edhe ishë në bëndë dëshimë sigurimi. Hënke ti menaj 4 dit, 3 dit, gruja menaj 4 dit. Ti vetëm me shkru kush po vjetu vlau, që ishim një shpina, vesh ishim dam, shtu. Edhe, kush po vje, kush po registrojt aty, e se kem, asha janë smut, se ako një smut, me bo 17 burg kompeve të Shqipnis, në atë ko, vesh që ako një rifaj. Ash pa janë smut, anë e këne. Ani, smur po, dorën e lun, kemi informuat anë, ti kje me thonë, vetëm si kje, kjo, kjo, aja, kjo, ajo, kjo, tjetëri, edhe e zgjidhim natë, me s'pjim o vlonë, po në mëndë. Unë i thashë këtë fjallë, i thonë një i fjallë e këtë na, koluka i rajës. Harë, dhohë jam më bo, koluka i rajës, unë atë punë se vajë. Koluka i rajës, thashë, si se një hitë. Por, jë po bëna spion i vdo, që me rra, duhet me rra për ta, se ajë sa vërtet, e di ju, unë mojshë, ajë një mojshë, unë, se punojshë anë mirë mojtje, në atë ku, e në nërtim. Edhe, ta nëmë kanë pështim. Edhe pse diktaturës po i vinte të fundi, presionet dhe terrori nuk ndaleshin. E ndërsa survejimi rritej çdo ditë në familjen Gjoçaj, sidomos mbi Isajin, ky i fundit vendos sërish të arratiset së bashku me bashkëshorten e tij Zaden, ishte tetori i 1988-s, kur ata morën tatëpjetën e shkëlzenit dhe pas disa orësh të mundimshme, mbërritën matan kufirit dhe pas pak kohësh do të vendoseshin në vendin e demokracisë dhe ëndrave të tyre 40 vjeçare në SBA. Aty Isai do të rigjallërohej dhe do të fillonte veprimtarinë e tij antikomuniste. Rrugëve të New Yorkut, Isa Gjoçaj hapte çdo ditë ekspozita me vizatime dhe karikatura me ngjarje nga regjimi gjakatar që sundonte prej 40 vjetësh në vendin e tij, duke i treguar botës tmerrat e komunizmit në Shqipëri.